Rruga e antarësimit në Bashkimin Evropian dhe bashkëpunimi mes vendeve të Ballkanit do të jetë lënda, për të cilën punojnë si të rritë e administratës publike nga Shqipëria dhe gjithë rajonit do të kualifikohen për edhe 2 javë në Ministrinë e Jashtme. Kjo iniciativë do të shënoj rrugëtimin tuaj profesional në çështjet e Bashkimit Evropian dhe bashkëpunimin rajonal. Ky kampus në Tiranë dhe Kolegji i Evropës do të jenë të parët në rajonin tonë në hartën e profesionistëve të BE-s. Ky trening ka pjesëmarrës nga të gjitha vendet e rajonit, nga administrata e institucionet të ndryshme, por me një qëllim të përbashkët që është arritja e integrimit të rajonit në Bashkimin Evropian, dhe besoj se kjo gjë do të mund të bëhet vetëm duke qenë së bashku. Dhe së dyti, fitimin e njohurive, të aftësive, rritjes së kapaciteteve, krijimin e rrjeteve për ta bërë këtë antarësim të vërtetë. Kolegji i Evropës do të mirëpres grupin e parë të studentëve nga Shqipëria dhe rajoni në fundin e gushtit.